shkolla Shqipe me mësim plotësues në fulda të Gjermanisë, e cila funksionon në kuadër të Shoqatës Shqiptare Kosova, ka rifilluar procesin mësimor. Këti rifillimi, përveç nxënësve, janë gëzuar edhe prindërit dhe udhëheqësit e shkollës. Nxënësit me këtë rast i ka uruar kryetari i Shoqatës Ug Blakaj dhe mësuesja Shahire Morina Paçarizi. Mirëdita, nxënës. Sot është 1 vjetori i shkollës Shqipe që këtë filluar të Repulda. Unë i uroj një vetë të mbarë, edhe pse të fillu këtë vetë në pandemi, dhe të thotë është një sukses i unë, se si këmi arritë në këto dhe si është arritë një umëri në zemësve dhe në këtë. Unë i uroj një vetë të mbarë dhe të sukseshëm. Më qenë se sot është një vjetori i rihapjes e shkollës Shqipe, unë ju uroj të gjithëve urime dhe shumë suksese në mësime. Kamera jonë ishte brenda klasës për të sjellë nga afër se si po zhvillohet një orë mësimi, si dhe për të xhiruar disa nga momentet kur fëmijët po pyeteshin dhe lexonin shqip. Gjua Shqipe. Gjua është pasuri, ajo mbart historinë e çdo kombi. Gjuhën duhet ruajtur e nuk duhet haruar, as jashtë, as dheu tënd. Vjeshta, vjeshta, nga pemet binë shumë gjethet e kafta. Vjeshta është e doshur e ju, në vjeshtja është shumë e bukur. Cële dhe mësë një të vite? Po, urdoj e risa? Pra, vjera, vjeshta dhe të vite. A i di? Dimre. Po, pëse për qënë të rëshëm si në dimre? Se ta më shku në Kosovë. Dikush tjetër? Po, urma? Vjeshta akë në vjerë dhe një. Vjeshta, stina më në bukur e vidi. Ajo fillon në datë 23 shtator dhe mbaron në 21 djetor. Vjeshta një jetë si stine arë, sepse gjetet mare në gjurë të arë. Dhe gjithashtu rrugët ngushën me këto bukurin e kjerojë. Në vjeshtë gjithë shkan të shokë, stina fillon të ftojt dhe zoj shpektojnë. Vjeshta është një ndërkatë stinet më të bukurat të vitit. Edhe vjeshta të gjithë stin tjetër ka bukurin e sajë. Por më e mira është në shtator fillon viti shkullorë. Mësuesja dhe kreu i kësaj shkolle më pas kanë folur për rëndësinë e rifillimit të procesit mësimor. Me të vërtet, rifillimi i procesit mësimor kanë ndikuar shumë tek nxënësit, sepse kanë qëndruar një kohë të gjatë në shtëpi, dhe për këtë arsye tash që kanë fillu me mësu gjuhën Shqipe, është më mirë për ta, sepse qëndrimi në shtëpi ka ndikuar negativisht për ta, sepse ndryshe është kur nxënësit janë në klasë dhe mësuesja është në klasë, po ashtu edhe janë shokë dhe shoqe, bashkëpunojnë në mëzveti, dhe ndryshe është kur fëmijët janë në mësim online në shtëpi dhe është diçka shumë e thatë për ta që të mësojnë. Ne sot shënojmë 1 vjetorin e rihapjes shkollës Shqipe, sepse këtu ishte edhe më herët shkolla Shqipe, por pas një pauzimit gjatë që ishte disa vite, atëherë filluam që një vit hapjen e shkollës Shqipe prapë, kem pas një sukses deri më tani, numri nxënësve është rritë dukshëm, edhe pse ishte kjo kohë e pandemisë, ne nuk ndalëm, duke punuar me mësimin online dhe që nga shtatori këti viti kemë fillu prap me mësimin e regull të në shëqatën tërë. Problem si pas tyre vazhdon të jetë pajisja me mjetë shkollore nga institucionet e Republikës së Kosovës. Sa i përket materialeve jemi të përgatitur pjesërisht, sepse me librat që i kemi nuk përshtaten edhe me moshën e fëmijëve. Në fillim, kur kemi fillu shkollën Shqipe, jam munduar njëherë të shoh se cili din të flasë Shqip mirë, cili jo, të shoh aftësit e nëzëncit, pastaj të filloj me libra, a duhet apo nuk duhet. Mirë po, me njëherë nuk kam filluar me libra, duke parë njëherë se sa din me ledzu dhe sa nuk din me ledzu, pastaj kam filluar me libra. Me tekstet shkollore nuk jemi shumë të pajisur, sepse nuk kemi gjetë edhe mbështetje të institucionet tona, si të them, por jemi pajis përmes miqve tanë, shokve tanë që kemi në Kosovë dhe këtu në Gjermani. Nuk jemi keq me tekstet shkollore, jemi kompletu deri dikon, por presim që në të ardhmen kompletuam edhe ma shumë dhe
ta kemë dhe synojmë që ta kemë edhe një librari këtu, që nxënësit tonë të kenë mundësin edhe të lexojnë edhe jashtë mësimit këtu që mësojnë. Hapjes së shkollës janë gëzuar nxënësit të cilët përveç që mësimit me rëndësi për ta ishte takimi me bashkë moshatarët e tyre në këtë klasë. Unë jam Erisa Avdiu, jam nga Dibra, prej ardhja nga Shqipëria. Kam vetëm 2 muaj që kam ardhur këtu dhe sa po erdha jam regjistruar në shkollën Shqipe sepse nuk doja që të humbisja asnjë gjë në lidhje me atë dhëun tim duke filluar nga gjuha dhe kultura, si dhe të njesha me shokët e mi që banonin këtu. Unë quhem Lorik Plakaj. Unë jam Argon Latifi, kam 12 vjeçar, vi nga Kosova i Stogo dhe jam shumë i gëzueshëm pse jam këtë shkollë. Edhe kjo mësuesja e kësaj shkollë është shumë e mirë se po spigjon krejtësanët edhe po na ndihmon nëse me harru Shqipën. Unë jam Ermira Bloka, jam 13 vjeçare, vi nga Kosova i Stogo. Dhe si jam këtu në këtë shkollë shqipe jam shumë e lumtur dhe shumë e emocionuar sepse kam gjetur shumë shoqe dhe shok të reja. Përveç mësimit që e bëjmë këtu, mësojmë edhe historinë e Kosovës dhe Shqipërisë. Kemi shumë aktivitete të tjera si këndimi, vallëzimi, recitimi e tjera tjera. Unë jam Genita Basha, vi nga Kosova në Kurletin, po kaloj në shkollë shqipe shumë mirë, sepse mësuesja po na shpjegon shumë mirë. Edhe gjupë në Shqipe, unë e s'pëdu me harru, se muna me kalzu për shembul prala, blove tem të vogër, edhe po. Edhe për kunder situatës pandemike me COVID-19, prindërit janë gëzuar rifillimit të mësimit pasi që si pas tyre, sa do që kanë frikë nga virusi korona, pëthuajse dhe më shumë e shohin si rrezik asimilimin e brezave të rinj. Unë jam Dashuria Hyseni nga Fulda, i kam 4 fëmijë, 2 mbin këtu në shkollën Shqipe, edhe jena shumë krenar që është qua Shqipe këtu, që mahët qua Shqipe, sidomos edhe me mësuesën Shahire Morina, edhe unë si fëmijë jam marrë këtu prej Kosovës për Gjermani. Kam qenë edhe unë në gjuhën Shqipe, këtu në Fulda në shkollë, edhe atë e këna pas mësusën shpresa Tafoli. Edhe gjithashtu jem krejtë si prind këtu të lumëtër që e kanë vazhdu shkollën Shqipe. Unë jam Hanife Sherifi, jam nga Gjelani, i kam 2 fëmijë këtu në shkollën Shqipe dhe jemi shumë të kënaqura që fëmijët tanë mësojnë këtu. Unë jam Hikmete Jakupi, vim nga Prishtina, unë i kom 3 vajza, 2 vajza këtu vinë shkollën Shqipe, jemi shumë të knaqë që është hapë shkolla Shqipe edhe fëmijë tonë me mësu gjuhën Shqipe. Mirë po, një çështje tjetër me rëndësi është interesimi i nxënësve për të vijuar mësimin. Fëmija këtu janë shumë të interesuar për me mësu gjuhën Shqipe, se shumica prej tyre edhe e din gjuhën, mirë po ne mundohem që t'ja mësojmë edhe historinë tonë, tradita tonë, kulturën tonë dhe në për manifestimet që kemi pasë, do thëtë gjitha festat dhe me tani që kemi organizu, i kemi organizu edhe me nxënësit e shkollës tonë, me përgatitjet që i kam bërë. Në përgjithësi, fëmijët janë të interesuar që të mësojnë gjuhën shqipe. Prandaj, si rezultati këtij interesimi, mësuesja dhe kreu i shoqatës ju bëjnë thirrje prindërve që ende nuk kanë vendosur t'i dërgojnë fëmijët në këtë shkollë. Me qenë se unë jam një njohuri që këtu në Fulda ka shumë nxënës shqiptarë dhe ju i apeloj të gjithë prindit që të sjellin fëmijët e tyre në shkolla shqipe dhe të mësojnë gjuhën shqipe, të dinë të shkruajnë, të lexojnë dhe të mos humbet gjuha shqipe, por të triumfoj. Mbetet vetëm që t'i ftoj bashkëdhëtarët tonë që jetojnë këtu në Fulda, në rrethin Fuldës, që t'i sjellin fëmijët sa më shumë, të rritet numri i nxënësve dhe të është interesimi më i madh i prindëve që t'i binë fëmijët këtu dhe të kujdesen për ta dhe mos ta harrojnë gjuhën shqipe.
Mirë po kontribuesi dhe mbështetësi kryesor i shkollës që aktualisht ka 40 nxënës, është kryetari i shoqatës dhe njëherit afaristi Ug Blakaj, i cili do të vazhdoj të mbështes financiarisht shkollën. Ideja për të hapur shkollën shqipe ka ardhë në kohën kur unë u zgjedha kryetari i shoqatës Kosova këtu në Fulda. Dhe me zgjedhjen time si kryetar, unë mora iniciativën që ta rihapim shkollën shqipe dhe është edhe një që ne që nga fillimi jemi duke financuar shkollën shqipe, dhe më thonë kompania ime e financon me gjitha çka ka pas nevojë deri më tani dhe do ta vazhdojmë që ta mbështesim edhe më tej shkollën shqipe këtu në Fulda. Në fund me qëllim të motivimit janë darë certifikata për nxënësit që kanë treguar interesim dhe angazhim në aktivitetet kulturore të organizuara nga kjo shkollë vitin e kaluar.